Misri i Bjeshkës është i njohur në fshatrat e Bjeshkëve të Tropojës, kryesisht në pllajën e Çeremit, ku kultivohet për më shumë se 100 vjet. Fara është mbajtur dhe trashëguar në familje brez pas brezi. Është pak i përhapur aktualisht, zë rreth 25-30% të sipërfaqes që mbillet me misër në zonën e Bjeshkëve. Misri i Çeremit njihet edhe me emrin Misri i Bjeshkës. Në ngastra të sheshta e taraca malore me origjinë koluvione malore, janë kushtet e kultivimit të tij. Ai mbillet në mes të muajit maj dhe vilet në fund të gushtit. Sipas të dhënave, konstatohet se misri, pavarësisht ngjyrave, është i pasur me ushqyes përfshirë antioksidantët, beta-karotenin dhe luteinën. Janë karotenoidët ato që i japin misrit ngjyrat e veçanta. Karotenoidët janë të dobishëm në parandalimin e sëmundjeve të syve, ndaj thuhet se karota të ndihmon të shohësh në errësirë. Misri përmban vitaminat B dhe C, së bashku me magnezin dhe kaliumin. Ai ka më pak sheqer se molla. Misri verdh është i ëmbël, ndaj supozohet të ketë shumë sheqer. Një kalli misër përmban të njëjtat kalori sa molla, por më pak se 1/4 e sasisë së sheqerit. Misri verdh ka sasi të larta të fibrës së patrëshme që u bën mirë baktereve të mira në stomak dhe ushqen ato. Shumë njerëz kanë tolerancë të kufizuar ndaj glutenit. Misri verdh nuk përmban gluten. Në formën e miellit, misri përdoret për përgatitjen e makaronave pa gluten, një variant më i shëndetshëm në krahasim me alternativat e tjera.